Edhe të tresh do të karit. Shqiptarët kam rrëzë gjashta. Ta mendoj zonja vetja, diku që kisha asnjë milion gjetra. Dola nga vetja. E di për ça më bëhet qejfi për këtë mbledhjen. A çuna, do i them diçka për te, kokmalli. Kokmalli pasaj është tjetër kategori. Kur përmendet kokmalli është tjetër sistem kategorie. Kam shumë respekt për atë kokmallin o vllai. Jo se e njoh nga Klevio e kështu, për kokmallin o vllai kam respekt të veçantë sepse o zot ti kisha një 10% çunat si kokmalli. Gango, jo llafe, po gango. Kokmalli gango. Kam respekt vetëm sepse kam respekt veçantë për Kokmallin, jo për Klevio. A kupton që gjas me ta mburr se shoku Klevio se edhe me e mburr. Po kam respekt, edhe mos me e njoh Klevion fare si person, kam respekt shumë për atë Kokmallin sepse është çun me tjetër kategori sistemi, vllai. Gango. S'ka me ata Badam. Kokmalli, pra. është gango mbi gango, vllai. Qaj kokmalli. Kam shumë respekt, vetëm nuk është se e respektoj gjasme që është shoku Klevjes, në Klevjen gjasme servile, janë, e po e respektoj kokmallin për historinë që ka. Është një nga çunat që jap notën 100, jo 10, 10 është pak me adhan kokmalli, 100. Gango. Edhe për shoqni dhe Klevjon dhe shumë që ka pas shok e miq. Kush e ka pas shok e miq, ka fërku dur, sepse ka pas i mik shumë të mirë. Kam respekt veçantë për të pa e njoh personalisht. Kështu e njohim, po nuk është se e kam për shembull mik e shok siç e ka Klevio dikush tjetër. E njoh kështu, po kam respekt veçantë pa e njoh nga Klevio, kam respekt shumë për atë. E vetëm nga burrnia dhe nga autoriteti i fortë që ka, kam respekt, sepse është për t'u respektu. Kam respekt për ca gango nga Fushkruja, që janë gango. Po kokmalli është tjetër sistem kategorie. Është çun që ka qa vet, bablok. Ka qi motrën me. Në për e dini. A je mirë, thot njoni, a, a, a dukem keq, rë? T'ja fus dhe dy gota, a, pa le dukem më mirë? Po s'pëlqeva, më thuj se ja fus nja dy gota dhe pa le të pëlqej. No vllai, pedagogun, respekte shumë për pedagogun, po nuk e njoh. Qa pilsome jam re. O zot, si ka mundësi më ke bo kaq zgjut më shia motrën më Me qenë robi kaq i zgjut i qifsha rob. Isha tu net pasha kokën e familjes me ca amerikan. Edhe një shqiptar, i shkruajti një shqiptari. Ishin vetëm dy shqiptar. Këta shqiptarët janë besprema. Jo ka shqiptarët, po shumica janë besprema. Mos ma merrni për keq. Po jeni, duhet ta pranoni. E shkruajti mesazh. Më merri Gmail shtu. Apo, e kuptova që i shkruajtën për mu. Por duhet të them që ne shqiptarët e du shumë popullin tim, shqiptarët janë për mu janë gjithçka, po shumica shqiptarëve janë të pabesë. Unë dash mërzituni, dash më të mërzitni. Janë të pabesë, janë uh, njerëz që marrin duhar bukë e të fusin pluma. Po dhe unë ja kisha fut pluma në njërit, më 300.000 euro, vari më karin. Ga, ga, ga. Ja, rëpë, se ja kisha fut pluma në kërkujt, në rëpshie, për i biliard. Për i biliard, e kisha pa jerë. Ta menoj. Uleni. Ta qifsha nonën. Më kanë ardhë jashtë. Kush ka pjellë motre me ardhë jashtë? Më fte këtë nërë nëse si dalë në gjarë. Kush ka ardhë jashtë? Kush isha dy afu? Qëse karë për dhjerë. Janë shta Amerikan të orë pjellë motre. Janë të ullë shta Amerikan të karit e vëlla. Të po më gjenë dhe live. Mërzitet ky shqiptari pas e do të më rrafër. Do të më dal me thikë Rambo. Më vdek dhe në nëse si dal me hanxhar. A ku të po s'jam vlen. Sepse mos ma kari, dal për kokë të në si në Rambo. A ku të pos... Kam tjetër problem, që ku kam? Dek lëvizje, në djërë. Në Rambo direkt, ku ma kari? Ja po 20 veta. I qi rëp. 20 veta, ku ty ja kari, janë 20 veta. I qiva rëp të 20 veta. Mja fut pari, të tregoj unë se i i dyti. Ore ju, hasmit e mia, jeni të ngjujë, pira motra, se jam të folirë me juje. Juve që për të pita për muzike, që mos i ngjyra mani. Ore juve që ju kam hasëm, a kujtoni pidha motre se ju harrova? Nga ju qifsha motrat. A ju qifsha motrat. Po një, për ditë menoj me vra veten. Po pa ju qirë juve, motre qima, nuk vdesin. Kokmadhi. Kokmadhi. Një nga më gangot e Shqipërisë është Kokmadhi dhe e du fort Kokmadhi. Për Kokmadhin qonë në Kokmadhi është Nuk është se e e respektoj me thënë për shembull nga gango e kështu po çun që për të respektu Kokmadhi e bull. Kokmadhi, çun me autoritet. Po të presin dili poshtë. Shiva motrën në pjell. Ku je? Ku je? Ti motra, ku je ti ti? Ku je ti msha? Po karë, mu më kanë kërku gangsterra, më kanë rrujt karin, po që karin për ty. Ja ku jam. Hajde po sta shiva motra. E karë, po rruj karin për pidh rëpsha TikToku. Ku je, dil aty poshtë, ju shiva motra, ju dala në kasapan e kari, gjakuza, rrëfshim. Ku, ku me dalë, dil, ku me dalë? Fratello abuzon, e di unë për këtë thot Klevio, fratello abuzon, ka abuzu fratello o Klevio. Shkujte muzika, iku edhe Klajti nga jeta se prita. Diku me pagesë. Zgjasin. O El Parubi, ku je pa blok? Më vrasje. Në palas jam, ja u shi motrat në pjellë, kush ka ndonjëri ndonjë gjë me mu, ja u shi fisin, ja u shi motrat. Nga më gangsteri që ka ndonjëri ndonjë punë me mu, edhe me qenë gangster. E qifsha robt në pjellë, se kur të kap unë kallashin në dorë, do marr Bisha, kur ta kap unë kallashin në dorë, e kam i e kam i byrazerit tim. Jo një, po i kam tre byrazera. Tre veta që do i marrë O El Parubi, ku je ta angsha zemrën pa plot. I kam tre persona që më kanë nimu mu, edhe mu kanë gjendë mu. Për Alex Vishën, a kupton e du fort ërë. Janë uh, janë dhe një dy tre veta tjera, më kanë nimu fort Alexi. Janë dhe një dy tre veta tjera që më kanë nimu fort. Eli, edhe Elin e du fort, e kam byrazer dhe Elin. Bilës, Elit, se s'janë ati pa që folin live, Elin e kena vlla, edhe kena thënë edhe për Zion që ka qenë ai muhabeti, që ashtu, se njerëzit duan sherr o Elo, njerëzit janë varikar sa vlla i duan të vritësh ti e të vritet Zio e të vritet tjetër, a kupton? Janë të pabes more po, se nuk janë, se me qenë njerëz të mirë nuk duan me pa problem, as kanë, janë njerëz që duan me të pa ty në sherr, a kupton, Zion në sherr, tjetrin në sherr. Ti di vetë punët e tuja vlla, se unë nuk ndërhyj në këto muhabete, se s'më takon me hy, po. Po këta janë pa besë, vlla, duan a kupton me pa vetëm sherr e gjona, vlla, janë që, që ky është ky popull. Mu më kanë marrë peng, vlla. Alorin Balenciaga. Qa? Gango. Peqin testata. Aluri Balenciaga, pjesa e i pash, full me birata, kokmadhe të fundit. Kokmalli është ndisha. Si që i kanë një ato. Tu gango. Po që me pa. Hajde pak amë se po pi i gjatë. Nga terreni disi, po nuk i një qatë disi. E di se do ja pa, do të valen pusi. Ora, mi fa dire da Roma nostra. Giovanni. Dita Dubajani. Origjina Pukjani. Boliviani. A do t'i rrafsh tanë shajnë në pishinë mrena, t'i nxjerrë. Sa lek më jepni? Mi quni 1 milion pik, kush e semi Dubai? 1 milion pik ta rraf tanë pishinën. Më vdek, më vdekshin dy kalamaj. Tanë pishinën ta rraf. 1 milion pik. Jam tip psikopati. Për kokë dy kalamajve po s'ta rraf ata në pishinën për 1 milion pik. Me video. Ara, gjuj 1 milion pik, Semi Dubai, ku je? Jure, që kaloni në për baki, shtu, të më pa. Mos më shifni se ju bëj dëm sot. Do ta do edhe Elvana.